para disa javës të dashur besimtar, një klerik kishte një takim dhe bisedë me dy miqtë e tij. Edhe në këtë bisedë që po flisnin për problemet e jetës tonë, për shqetësimet, sidomos në vendin tonë që kemi aq të shumta. Dhe po thoshim ndër të tjera për rolin dhe kontributin e të krishterëve në shoqërinë e sotme. Dhe si ata mund të përballohen në gjithë sfidat që ka jeta e sotme. Një moment kleriku i pyet ata dhe u thot: "Po juve si arriti të bëheni kaq miq me njëri tjetrin?" Ata thonë: "Ne njiheshim pak me njëri tjetrin më përpara, vetëm si është përshëndeteshim. Por kur bëm pjesë e kishës, pjesë e besimit, ne krijuam miqësi shumë të fortë." E shikoni pra, thot kleriku, që besimi ju ndihmoi juve që të forconi miqësinë tuaj dhe të krijoni një miqësi të vërtetë. Po çfarë bëhet me fëmijët tuaj? Ju të dy keni familje dhe keni fëmijë. Sa njihen fëmijët e dy familjeve tuaja me njëri tjetrin? Sa kanë ata miqësi me njëri tjetrin? Zero. As pak. Dhe si do të mundet të përballojnë ata jetën aq të vështirë të shoqërisë sotme, me problemet e shumta, me tundimet e shumta, me sfidat e shumta? Kush do të jetë ai shoku dhe shoqja i tyre, të cilët do t'i ndihmojnë ata për të përballuar të gjithë këto vështirësi që do të kenë jetë? Dhe ky mbetet një problem i vështirë për komunitetin tonë. Fatkesisht kemi shumë familje të krishtera me fëmijë, por që fëmijët nuk njihen me njëri tjetrin. Të krishterët nuk njohin të krishterët me njëri tjetrin. Si do mundin të ardhmen ata të përballojnë jetën e tyre? Jeta është një xhungël, duhet të jesh luan që të mund të përballosh atë. Neve sot në fund të liturgjisë synore do të bëjmë një lutje për fillimin e vitit të ri shkollor për fëmijët dhe të rinj që fillojnë zyrtarisht nga nesër vitin e ri shkollor. Dhe dim sa shumë përpjekje kanë bërë prindrit, sa janë kujdesur ata që të bëjnë gjithë ato përgatitjet e nevojshme për fillimin e vitit shkollor. E dim sa shumë sakrifica bëjnë prindrit vazhdimisht për ata, për gjithë mësimet që ata do të ndjekin gjatë vitit shkollor. Disiplinë të fuqishme ju vjen atyre që të ndjekin. Mëngjes do të ngrihen herën në orën e caktuar, në orën 8 kur fillon 8:30 si fillon programi mësimeve, i përgatisin ata që kaq orë do të vazhdojnë të ndjekin lëndët e mësimit. Më pas së pasi vijnë nga shkolla, i vendosin në programin e studimit për t'ju dhënë atyre, dhe bëjnë shumë mirë bëjnë, për t'ju dhënë atyre sa shumë sakrifica duhet të bëjnë ata që të përgatiten për mësimet. Po për çështjen e besimit, çfarë bëjmë ne prindrit? Shenë Sulvani thotë: "Njëriu është qenje zakoni." Neve pra mësojmë disa zakone, disa gjerë në jetën tonë, dhe i bëjmë ato gjatë gjithë jetës tonë. Bëjmë zakone. Prandaj është e rëndësishme që të bëjmë zakone, të mësojmë zakone të mira në jetën tonë. Prandaj është e rëndësishme që fëmijëve të mësojmë zakone të mira në jetën e tyre. Të mësojmë ata të lutën. Të mësojmë ata që të mbajnë në kreshë. Të mësojmë ata që të kenë shpresë në dashurinë e Perëndisë. Të mësojmë ata
që dita e diela është ditë e shenjtë, ne duhet të shkojmë të adhurojmë Zotin. Të mësojmë ata me fali, me pendim, me rëfi, me gjithë misterët e jetës dhe jetën e kishës. Të mësojmë atyre pra zakone të mira. Kujdesim aq shumë për pjesën tjetër të jetës të shkollimit, që nga gjithë ato që do të mësojnë në jetën e tyre, nuk e dim nëse do i duhet 1% apo do të mbajnë mend 1% atyre që kanë mësuar. Ndërsa nëse i mësojmë gjëra të besimit, do të jenë të dobishme për gjithë jetën e tyre. Nëse bëjmë të tila gjëra, nëse forcojmë ata në besim, është si ajo që thotë Zoti. Ndërtojmë shtëpinë në shkembë, mbi themele të sigurta, dhe i ndihmojmë fëmijët të ndërtojnë shtëpinë e tyre, jetën e tyre mbi këtë shkembë të sigurt, për të përballuar të gjitha sfidat që do të sjellë jeta e tyre. Në fakt, të dashur besimtar, bota na sfidon. Njerëzit e botës na sfidojnë. Ai që thotë Zoti, që bijit e kësaj bote janë më të zgjuar se sa bijit e dritës. Sepse ata bijit e botës bëjnë për njëri tjetër. Krijon një miqësi shumë të fortë me njëri tjetër. Janë gati të japin edhe jetën për njëri tjetër. Përsa ne të krishterët jemi si ata zojt e korbit, njëri andejt, njëri këtër, njëri shtëpi, njëri në punë, njëri në shkollë, njëri në gjumë, largë njëri tjetër. Kështu dhe të vazhdojmë, ti mësojmë fëmijë tanë. Kështu, është përgjësi për ne prindit. Jemi bekuar nga Perëndia që të kemi këtë gëzim të madhë, të kemi fëmijët në jetën tonë dhe të rrisim ata. Por një kemi një përgjësi të madhe për edukimin e tyre. Kemi një përgjësi të madhe për shpëtimin e tyre. Kemi një përgjësi të madhe që ne t'i drejtojmë ata drejtë mbretërisë së Perëndisë. Në një tregim që shkruar një shkrimtar i njohur, tregon një ngjarje e cila ndoshta është aq e zakonshme në jetën e sotme. Sot ishte një familje dhe kishin një vajzë të vogël. Papritur e ama, nena e asaj vajzës, sëmuret me sëmundet e rëndë dhe ndron jetë. Dhe bie gjithë bahara dhe përgjësia mbi tatin. Por ai ishte shumë e angazhuar me çështjen e punës. Kishte një bahar tashmë që duhet të siguronte të ardhurat për jetën e tij dhe të vajzës. Dhe kur vinte në shtëpi, hiqte palton, lindte këpucët, shkonte tek aty divani i tij, fillonte të mesh me gjërat e tij të punës e të shplodhjes. Binte vajzë e vogël në përkamet e tij dhe i thoshte: "Babi, babi, donte që të luante të targëtohesh me atë." A i thoshte: "Belera, tani jam i lodhë gjithë ditë me punën, shko e losë me lodrat e tua, shko në rrugë, dil jashtë i losë me shoqet e shokët e tu." Edhe vajza dil të jashtë në rrugë, edhe mësoj rrugën, jetën e rrugës. Bërë një jetë të keqe, por skaluan shumë vite, edhe vajza vdiqë. Edhe atje thotë kur u shfaqë për para zonë, para gjykimit, dhe ishte apostull Petru atyre, që i thotë Zotit, kjo vajzë do të ka bërë një jetë të keqe, dhe meriton të shkojë direkt në ferët. Dhe Zotit i thotë: "Jo, nuk do dënosh këtë në ferët, po do dënosh të atin e saj në ferët, sepse ai thotë e qojë në këtë rrugë, dhe këtë shpirtë merë dhe qojë në parajzë." Shumë merë do në thotë të neve Zotit për njëzit tanë të afrë, nëse ne nuk i ndihmojmë ata në rrugën e shpëtimit. Shumë herë do të ndodhë kjo gjë, nëse ne me të vërtetë prindrit nuk kujtojmë përgjësinë e madhe që kemi për fëmijët, t'i drejtojmë drejt të mbretërisë së Perëndisë. Përfundimisht, të dashur besimtar, le të përpiqemi secili prej nesh. Kisha nuk është e klerikut. Kisha nuk është episkopi. Sot episkopin e keni, nesër pas disa vite ndoshta nuk e keni. Po kishën do ta keni vazhdimisht. Dhe kisha nuk është vetëm e juaja, do të jetë e fëmijëve tuaj.
Çfarë tash gëmia do t'i lini fëmijëve? Çfarë tash gëmia do t'i lini këtij komuniteti? Është më të thirrë mendjes dhe për të bërë një thirrje të fortë brenda në zemrën tonë. Çfarë do të bëjmë që fëmijët të rinj të ndihmojmë në rrugën e besimit, të lidhim miqësi të ngushta të forta me njëri tjetrin, që në të ardhmen jo miqësi do të jetë që ndihmojë ata, por dhe do të jetë ajo dëshmia e vërtetë e krishterë, që do të ndihmojë brezët e tjerë në vazhdimësi, që të ata të udhëtojnë drejt mbretërisë së Perëndisë. Le të lutemi, le të përpiqet secili për nesh të bëjë më të mirën e mundshme. Dhe Perëndia, nëse do të shohë përpjekjen tonë, do të bekojë patjetër gjithçka. Amin.